Në fakt, thjesht për ta sqaruar ashtu si thatë në fillim, protesta nuk është vetëm për 5D-n. Pra, protesta është e thirrur nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit, ku patjetër opozita i është bashkuar dhe ne jemi aty bashkë me Aleancën për Mbrojtjen e Teatrit, po janë shumë çështje që ne po protestojmë dhe ne po ngrem zërin ton. Patjetër afera e 5D-s është një nga çështjet, por është edhe pjesa e inceneratorëve të Tiranës. Duhet të rikujtojmë që sot në mëngjes Erjon Veliej dha 80.000 euro të tjera drejt inceneratorëve të Tiranës, ndërkohë që incinerim nuk po bëhet.